Pas 15 vitesh pazare me shefat e drejtësisë, ish-ministri Fatmir Mediu është marrë i pandehur si pjesë e grupit kriminal që organizoi biznesin e Gërdecit me dy akuza: shpërdorim detyre në bashkëpunim dhe shpërdorim detyre në bashkëpunim me subjekt ushtarak kuadër komandues. Të dyja këto akuza e çojnë në burg minimalisht deri në 7 vite, duke qenë se veprimet, mosveprimet, vendimet dhe urdhrat e tij si ministër ishin në shkelje të ligjit dhe favorizuan një biznes që shkaktoi tragjedi me 26 viktima. Ka informacione se Fatmir Mediu po lëviz gjithë gurët për të dalë pafaqe ose me ndonjë dënim minimal të konvertuar me shërbim prova, që nuk i cënon mandatin e deputetit dhe nuk i ndërpret aktivizimin në politik. Në lëvizje për të shpëtuar Fatmir Mediun është vënë Sali Berisha, të cilit nuk i dhimbset Mediu por ka hallin e Shkëlzenit që sipas provave dhe dëshmive të Kosta Trebickës dhe amerikanit Efraim Diveroli rezulton të ishte bosi i biznesit të demontimit municioneve në Gërdec. Sekserizime me çeqe, apartamente, zyra e njësi tregtare po bën edhe Mihal Deliorgji, ndërtuesi i bllokeve me pallate në Tiranë dhe klienti Saliu, Edit e Ilirit, i cili ka qenë maska e Shkëlzen Berishës në biznesin e Gërdecit. Sali dhe Shkëlzen Berisha e Mihal Deliorgji po luftojnë të shpëtojnë nga burgu Fatmir Mediun, sepse kur u rihap dosja e Gërdecit, ky tha: fabrikën e Gërdecit e ka negociuar kompania private Alba Demil SHPK, ndërsa vendimin e ka miratuar kryeministri. Pra Fatmir Mediu ka paralajmëruar dhe kërcënuar hapur se nëse përfundon në burg, do fundosen edhe Shkëlzen Berisha e Mihal Deliorgji, të cilët kanë përfituar 300 milion euro nga biznesi i demontimit duke vrarë 26 njerëz. Pavarësisht informacioneve që disponon pamfleti, nuk mund të themi me saktësi se ish-ministri Fatmir Mediu do shpëtoi edhe këtë herë përfundimisht nga akuza si pjesë aktive në organizimin e biznesit të municioneve në Gërdec dhe përfitues prej tij. Por mund të themi se drejtësia për Gërdecin nuk mund të quhet e plot nëse bashkë me ish-ministrin Fatmir Mediu nuk do prangosen, gjykohen e ndëshkohen. Edhe Shkëlzen Berisha e ndërtuesi Mihal Deliorgji, dy mafiozët e atij biznesi mafioz. Kemi një arsyetim logjik e mesazh publik. Nëse Fatmir Mediu del pa u lagur edhe këtë herë për krimin e Gërdecit, trupa e prokurorëve të SPAK dhe gjyqtarët e gjykatës së posaçme duhet të shkarkohen e të çohen para drejtësisë si mbrojtës të atij krimi çnjërzor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.